Yeah, jëm lodh mi para gjykime nga njës pa dje. Që s'ka n'kokër truni, s'ka n'kokër fije. S'ka n'as shije, kur t'ecin, s'ka n'as hije. Jëm lodh me njës që opendojnë pa arsyje. Jëm lodh me muta që qesin depresion. Pat njof pas sen, foto t'komenton. Zdi pse dikush dikujt i pengon. Pse dikush dikujt mja prish jetën dën. Pse bi rosum hund bashku zvon. Qa po t'han roki, dikush shfar po t'o bën. Qfar dashnije qon, me kon iqet e me kon shkon. Kush jeti që po para gjikon. Kush jeti që pështin me kaj dikon. E pështin me menuqe, keq jeton. Dikush me komentet ju vet vrasje bën. E ti njejt ingushlime në për story bën. Amo bën. Po njeri mos ju përzinjet kërkujt. Në shtabet jetë s'kini dëni mja marr dikujt. Jena të të prunjas me pjall t'u i gju. Liria pjallës të na ketu keq kuptu. Ti je i trash, je i keq, i ki sy të shtremt. Ti je gej, je lesbik, i s'ki me shku në gjenet. Ti je bitch i mad, je mërtu mër zëzak. Ty t'kan përdonu ti ki me met kërka. Shuj, o njeri lig, o njeri idiot. Atë njeri që nuk don me pa, mun mja bo blok. Jetoj që shdua dhe fluturoj si zog. Kush je ti me mgjiku, nuk je zot. Unë sot dhe hupa një shoqe edhe një shok. E kanë myt vetën shka ku komentit ton. Shka ku i bolizmi që ti për e bon. Dikush dërzohet edhe su me për balon. E kom një mesash për njës dhe mi dashun. Ata që ju bojnë kesh mundje jënë dvarfon. Shpirt ju i mirë është i pasun. Jeta është shkollë, mësë ndro shkollën, ndro e klasën. Përshëndes.